Këtu javë, mira njerëz, shkojnë në qendrën hapësirës Johnson në Houston për të parë disa nga raketat dhe pajisjet e realizuara në vitin 1969 për misionet e NASA-s. Për shumë njerëz, ato ishin vite të lavdishme, kur astronautët kryen ecje në hënë. John Connell, i cili punon në projektin e ri hënor të NASA-s me selinë në qendrën e hapësirës Johnson, pret që në të ardhme të ketë arritura edhe më të mëdha. Një brez i ri inxhinierësh dhe shkencëtarësh duan të kthehen në hënë për të gjetur shumë nga ato gjëra që Apollo i ka zbuluar dhe më në fund ne do të jemi në gjendje të kthehemi në hënë për ta eksploruar atë. Motorët janë ndezur për të testuar raketat e reja dhe të fuqishme Ares që NASA shpreson të përdorë në programin e saj të hapësirës, i cili përfshin në kthimin në hënë brenda 10 viteve për të ndërtuar një bazë për misione në hapësirë. Ky mision do të bazohet në pajisje më të mëdha që do të hule në hënë, si dhe në robot më të mëdhenj të aftë për të transportuar astronaut dhe pajisje në sipërfaqe dhe në orbitë. John Connolly thot se tani ka prova se mund të ketë ujë në formë akulli në polet e hënës. Po ashtu shton ai, studimi materialit të sjell nga sipërfaqja e hënës para 4 dekadave tregon se mund të ketë oksigjen që mund të nxirret nga gurët duke përdorur energji diellore. Nëse mund të provojmë tërë oksigjenin e nevojshëm në një vend si hëna pa patur nevojë të sjellim oksigjenin nga toka, atëherë gjërat e nevojshme për të jetuar në hapësirë që duhet të sillen nga toka do të shkurtoheshin në masën 80%. Por planet të tilla, edhe pse ambicioze, zgënjejnë shumë entuziast të hapësirës. Përfshir këtu dhe njeriu i dytë që ka shkelur në hënë në misionin e anijes Apollo 11, Edwin Buzz Aldrin. Duke folur kohët e fundit në Houston, a i shpreu skepticizm që do të duen edhe 10 vjet për të shkuar aty, ku a i kishte qenë para 40 vjetësh. Surely there's something not quite right. Sigurisht që diçka nuk është në rregull këtu. Ndoshta mënyra se si po e zbatojmë këtë vizion të mrekullueshëm nuk është e mençur. Ekspertë të tjerë i kritikojnë planet e NASA-s për të përqendruar të gjitha përpjekjet vetëm në programin e ri, duke anashkaluar tërësisht shërbimet me anijet për vajtje ardhje në hapësirë. Ata kanë shprehur shqetësim se entuziazmi i publikut do të venitet nëse kalojnë shumë vite pa ndonjë mision të madh hapësinor. Ekspertët e biznesit kanë hedhur gjithashtu dyshime për të ardhmen e NASA-s, që është një agjenci qeveritare, në një kohë kur deficiti buxhetor i Shteteve të Bashkuara ka arritur nivele rekord. Chris Bronk, që punon si analist i teknologjisë në Universitetin Rice dhe Troy Gatis, një tjetër ekspert i sistemeve kompjuterike në Houston, kohët e fundit kanë propozuar që NASA të shndrohet në një kompani private. Chris Bronk thot se financimin qeveritar mund të pësoj shkurtime në vitet e ardhshme. Kur i hedhin shikim misioneve në hapësirë për të shkuar në hënë apo edhe më tej në Mars, atëherë ky mandat nuk përputhet me fondet që tani më janë parashikuar për këto misione. Zoti Gates thot se fryma krijuese është përgjigja e duhur ndaj mungesave në misione të tilla. Zyrtar të NASA-s thonë se ata janë të vetëdijshëm për kufizimet e buxhetit. John Connolly thot se agjencia po përpiqet të kryejë mandatin që i është dhënë nga presidenti dhe Kongresi Amerikan, duke u mbështetur në njohuri të ekspertëve të brendshëm dhe atyre ndërkombëtar. NASA shpreson të testojë nisjen e mjetit Orion me njerëz në bord në vitin 2015. Me qëllim realizimin e një misioni në hënë nga viti 2020. Mjeti fluturues Orion, që do të hidhet në hapësirë me raketën e re Ares, është i pajisur me një sistem që i mundëson shkëputjen nga moduli anijes dhe kthimin e astronautëve në tokë në rast të ndonjë defekti. Mjeti fluturues Altair, që do të zbresë në hënë, është ndërtuar me kapacitet për të mbajtur dhe dërguar 4 astronautë në sipërfaqen e hënës dhe i lejon ata që të qëndrojnë atje për një javë.